Seria corça 1925, lindi kretë rasisht. Atëherë kur ndodhen në shtëpinë e një familje të përsekutuar nga diktatura komuniste. Në fillimin e viteve 45-46, në gjithë Shqipërinë shumë familje si kjo u deportuan në kampe për qëndrimi me punë të detyruar ose u burgosën duke i konsideruar të deklasuar kriminal të luftës apo armiqtë popullit. Ajo që më të rojë që vëmanin në këtë shpi ishin pikrish mobilet e grumulluar në dodhët e mbetura. E vetëmja dëshmija identitetit të asaj familje, pjesë e një shoqërie që e karakterizon të qytetrimin pendimor. Prania frymës perëndimore ku do në çdo moment jetës për regjimin komunist ishte dënueshme dhe kjo është arsye që shtresa njerëzve të pasur apo dhe intelektuale u izoluan dhe psuan fatin e keq si pjesa më rrezikshme për shoqërinë e re shqiptare, duke u parajgjuar si përçues të ideologjisë perëndimore. Si shtëpia Korçës ka në shumë qytete anëkënd Shqipërisë. Në pikturimin e këtij subjekti mbi modelin e llomave të mbytura, kam dashur të nxjerr pak një moment që është shumë i rëndësishëm për të theksuar tiparin më shnjërzor të politikës komuniste, eliminimin e identitetit. Jam munduar ta materializoj piktorikisht në këtë fakt, duke i dhënë formën e një turbullire emocionale të paformësuar, në një shkallë abstragimi dhe ambiguiteti deri në shpërbërje të formave dhe siluetave. Në jetën e përditshme ndodhemi përballë rastave intriguese, shpesh të palidhura dhe të shkëputura, të cilat në një moment të dytë refleksioni marrin formë, madje tregojnë se brenda tyre jetojnë kuptime nën kuptime të ndryshme të cilat bëhen pjesë e procesit derisa marrin formën e vërtetë veprës. Kështu ndodhi gjatë shfletëtimit të një libri me historikun e mobiljeve në Evropë, duke filluar nga mesjeta e deri vonë. Në faqet e librit ishin rënditur sipas viteve fotografi të mobiljeve, rafte ku rrueshin armë, tavolina, shtretër mbretërish, karriga, pasyra e çdo gjë tjetër që tani janë të shpërndara, muzeume, shtëpi muze, kështjella e tjerë. Këto mobilje së bashku me njerëzit kishin jetuar situata nga më të ndryshmet. Ato ishin dëshmitare të dashurive, intrigave. Aty kishin ndodhur vrasje, ishin marrë vendime të rëndësishme politike. Ndërkohë brënda rafteve rrueshin dhe artefakte tjera, ndërto, më të papritura ishin armët dhe stendat me skafandra e muroj e luftrash, armatura, armë primitive dhe shumë dhoje heshtash e thikash. Kjo ishte arsye pse unë dalet pikturoj serin Open Museum, ndërkohë që jetën tonë sot u bënd pranishme dhe dolen nga raftet e muzeve përsëri thikat që terroristët i vunë në punë për të prerë kokat e njerëzve. Kjo ndodhi mas shumë vitesh që ato ishin të heshtura me 1000 dëshmi gjatë derdhjes brenda tyre. Kjo seri flet për ndjenjen e protagonizmit në shoqërinë shqiptare të kohës. Është një ndjesie e cila del pak në shumë raste përmes arkitekturës dhe shfaqjeve pompoze të një grupi njerëzish të cilët me autoritetin e paras promovoj një estetik të rëndomt. Një tablo e pikturuar mund përfitoj nga kjo situatë arkitektonike dhe urbane, efektin që ato shkaktoj në groteskën e tyre në shërbim të një rezultati plastik të papritur dhe ekspresiv, karakteristik e situatave konfuze që përjeton shoqëria në aktualitetin e saj sotë.